që na me kanë momente të bukura me këta fëmijë. Ju falenderoj për bashkëpunimin, për përkrahjen e juaj, se për ndryshe nuk ishim me dorë që bëllëm na sot këto. Kështu që fjallën sot e kanë fëmija. Unë ju uroj të qasë të këtë shma. Prindër të dashur, mësuese e ndëruar, sot këtu bashkërisht do të ndajmë emocionet e mëdha me rastin e zhënimit të festës së abetarës dhe klasës së parë. Kjo është një feste e madhe për neve, nxënësit dhe për mësuesen tonë. Pari pa to, ka kaluar, vidi më pas, se një vidi. Ende i kemi të feste ta kujtimet e ditëve të para të shtatorit të kaluar. Erdëm të ndrojtu sepse u lëshi për herë të ba në këto banka të shkollës. Filluam një jetë të re. Gjumin e shkurtuam njëse nga luetat i zakëncuam me fletori lëfësa kuma. E mbi të gjitha, me libri më të bukur abetore. Në qëto takim dhe i takim në shkollën me shokët dhe mësuesen, ishte një shkronjë më shumë një njësime më rëzuntin. Ishte një shkronjë. Për zonëtën e dijes nuk janë në pakorë, saktësisht 124 shkronja, ka që janë në i dimë të gjitha. Nuk janë e sigur nëse mundet me gjithë fjallët më do me thëtëse për të falenderuar mësuesën të të dashur. Me gjitha shpresëm se ja kemi shpaguar hundit dhe sakrificën. Ajo na bëjë të oftë për të drejtuar. Në mësoj që të shkuar me ndjenje në fisnike fjole në nëmë, këtë fjole që e kishim shkëtuar kur ishim bebe fare. Mësoj me dhe të pëzatun, pëzatun dhe më në pasë dhe dhe më të të vratë në qimë. Pëzatun edhe shqiponjen, të dhirë dhe fluturimi sot që mbaron në flamurin kombëtar, në vizë dhe gjitha me ndjenje më të lajë për ditën e pavarësis. Zaktuar flamurin e Kosovës, adheo tonë të shtrejnë. Ne tashmë jemi edhe më të bindur për këtë fakt. Falenderimet të më dha, adresojme edhe te ju prindër të dashur. Me ndihmën e juaj, e resitën e shëndëruar në dritë, i një ramësën e këthion në dituri, gjelozi dhe ureqen e me zoteruar me dashuri, po praveç dashuri. Dashuri për familjen, dashuri për shokun, dashuri për shkollën, dashuri për rrethin, dashuri për Kosovën dhe mbi të gjitha, dashuri për njerëzimin borë. Prindër të dashur, tashmë ku e kaluam këtë sfidën e parë, shpresojmë se sfidat e radhës që do të na presin e kemi më të lehtë për të përballuar për këtë garanci e kemi mësuesin e dashur. Ky program që do të shfaqet në vazhdim edhe nëse del më të mejta, jemi të bindur se do të arsyetojmë, sepse me gjitha të mësuesit do të ndikojnë edhe në cilësi, sepse akoma nuk jemi rritur. Shumë jemi të vëzhgjuar, besa po përfundojmë klasën e parë dhe u hakemi për të bërë edhe shumë vite shkolle, shumë vite drejtë, vazhdim të reja të gjithë dhe shkencës. Pra ndaj, shijojeni në maksimum kënaqësinë e programit që kemi përgatitur për juve. I këndojmë shkollës dhe alfabetit e tërë klasa. Shumë që ratë në sotë.
të cilën shkrojnë të alfabetit. Gloria! A më quajnë dhe më shkruajnë, në fillim është do fjallor, më së shumë ti më më të rrasin që ta shkrojnë atë si në kërë. Shkrojnë! Se zedhim, kur që jemi të rritur dhe që të mund duhet mendoj për ata që e kanë gatitur. Cingëllo, oj zile shkollës, cingëllo, në fundim e në mbarim të orës, cingëllo, që do në zëllës ku shkollë në shkollë, cingëllimin të ndë shumë e dohë. Me është e pasur plët me libra e fjetore, nuk zovëm kur e mbaj në këna, se tani jam shkollë fillore. Dora dorën shtrëngon, për miqësi e dashuri, dorën spritë me dashrim për të ndihmuar njerin. Vetja kur si një hajshonja të pare dhe edhe për që donat e shia të dashën a betare. Ambilësirat më pëlqenë dhe shpesh herë për tos mund të pres, për asë një herë se të prej dhe i ha me kujtes. Fëmijit janë por si flutra, si do mos ku në shkollë shkonë, gjithashtu edhe në shtëpe, kur mamona e ndihmojnë. Gomen shpesh më se përdor, se edhe më shumë gabën, sa her që me lapë shkruan apo vizatën. Hero është ai që ndihmon njeriu kur ndodhet në rrezik. Hero është ai që ndihmon vendin të mos ketë armë. I bukur është vendi im, si lulet, i dashur është vendi im, si prindërit. Që fillova klasën e parë, sa shkrimje të bukura mësova, të shkruar këtë gjuhë të artë. Koha në kotë mos e kalo, pa për te spuno, libri me dëshi lexo, sa të jetosh mëso. Gjoja fëmijët i ri, me gjoj fëmijët mësojnë shumë, ju o prindër më në gërën i gjojnë të në afronë.
kaloj ndjej se mallim ka kapluha. Qeshi, qeshi, gjithë fëmi, dhe atë herë kur brenda kanë, qeshi, qeshi, kur nuk ndalen, babe nën, kur shlutur janë. Sun të haqë, sun të bëjt e visa t'i regulloj. Shkonja u. Unë dhe ti jemi shoqe, ti dhe unë bashk bëjmë shumë. Ne të dyja bëjmë një urë që ka ljom biljom. Shkonja u. Gjeshtë ure shkruan vjeqet, për të rritur dhe fëmije, me të shpleshën të vtita dhe në lashën porosën. Shkonja u. Tarës e baba e lindës, në minje punën qdo dit, dilë të në gjilin pas me sot, për të dhëmë vendit o në dri. Gjakit të bukur, i bleu lizës mami për ditë lindja, por më shumë e gëzoj librin në tregina. Lina u bë njërë, me këngë në festival, në rodin e këngëtorve të veqët, zyri band të parë. Zebrat në kafshë bukur, që përqen zdo fëmi, via të parna dhe të ceza e mbulon në tërsi. Shkronja shë. Shuma e pengon shdë njeri, shume nuk e do as kush. Kujdes të keni o fëmi, shumë të bëni veç në fush. Yeah.
të drejta tona i dëgjon nga shokët. Po mirë ka të drejtë në shmjën të mendimit, të drejtën për të të gjuar atë të informimit. Ju për të të doshën e ju të katorën të për të një dhurë apo të grinë një dhurë. Familja të breshë nuk banë të kjesë qajtuan, duan e të kemë ka nëvoj të edukohen. Ne që do më njëre ndaloj gjdo loj kesh këdërimi jo pun, shizu se atë në loj trafikin në efe. Fëmijët të kanë të drejtë të jetojnë me prindin, çdo moment të jetës të shijojnë. Fëmijët që kanë do një aftësi të kuzuar, kanë të drejtë e për prajës, të drejtën për të marrë ndihmë. Të dashur prindër, është në dorën tuaj, që kudo të jetojmë të jemi të gëzuar. I keni të drejta tona, gjithë fëgota leta atime është të barna zhejtë në konventën për fëmijës. Më parloni për mi e vë unë kam rëndë
kompanie. A do një ta dini se ku shumë, janë në një pesë në zënësit e duan shumë. Janë në një gjosh, që kam shumë rëndësi, me gjash kur një përmolle fjolla ta shuri. 7 marsi është festa në zënës tonë, lullet me të bukra në jakurojë. Kushe donën të më mbaj me mua, unë jam 8 marsi, festa më gëzuar. Në numërin, në muajnë e nënë, në muajnë qëtator, për e të përprin në nasurë në shkullë. Ju me ndoni si amit, por dhe unë jam diqë, por pa mua nuk e di si të të bëndë jetëmi. Jemi të gjithë të këzuar, në me dhikë i më fësuar, jemi shkullë së bashku si motën e vëlla. Shenjat e pikësive. Vajbun, pse nuk më vë në fund të fjalës që dikton diçka? Vajbun, pse nuk më vë pas fjalëve që duhet të ndalë me mua? Vajbun, pse nuk më vë në fund të fjalës që shpreh abi gëzim të mëdhër? Valbon, pse nuk më vënë në fund të fjalës ku duhet të ndi qka? Sepse nuk pa di. Ju lutem që ndroni, unë do të mësoj si t'ju përdoj drejt. Unë jam tre këngë, të dashur familje, mua më shëndet që të herë mbi shtëpi. Rezi, jam si kopës rrethore, jam si medaljon, jam si në plotë që natën dryqon. Unë jam 4 ori dhe kam 4 binjo, rezi rrethë këngë që i kam kushenu. Disa më fornë 4 orë, ta dene i nuk jam, po 4 orë e kam pëllo, tre këngë që jam rrethë kam. Si ka pejtë festive, si ka ush kartoni, si lapsin priur, jam kun, jam kun. Katër të rekon shambi katër bazë, jam unë piramida në rrugë gjome të rrëve. Në të të shumit, gëzo e fash do ditë, se nuk jam ku, për jam ku. Të gjitha figurat më kanë zili, se jam kub të doshën fëmi. Mua më quajnë sfera, jam shumë krenore, rështë qas ku do, prinje nuk kam. Emrin e kam cilindër, jam i lumë të shumë, pa mua se ma fërët do t'u bëjën bëmë. Si bëlezër e motra, ljusojnë për qërtinë, ma mire kuptori me ne zometrinë. Erdi koha kur eshtu, si
shërgjyshe, sot dhe klasa duke ndryshe. Së shto kjo si qdo dit, qdo voglosh, më shrobu rrit, kemi fest, kemi are, da keni odhur ju të kne. Principan, do një do pyet, morë të fojnë këta fëmi, sot është një qërdor, sot nuk është viti. Përqetës janë për këtë dit, dhe do të kujtojnë gjithmonë, se japin lakë të mirën, abitarës Mikësona. Me më shuasën ditë për ditë, ose shumë dhe punuam, shkru për shumë nga një qitë abitarën e mbarën. Edhe shumë një qitë më tu, shlonë punë nga nga dalë, ose shumë që gëduam, ku me shronë një shumë e fjallën. Dhe me fjallë që i besonim, dihem që asë shumë të ralla, ne filluam të lezonim, shumë vjeqa dhe për ralla. Vjeqat në të gjithonë shoko dhe gjyshet nuk një kanë mësuar, që jam mëse janë hobi atë mame, atë vetë i kanë gjithuar. Thank you.
Cristina. Thank you.
Përshëndetje prindër, mirë që keni qenë bashkë me mësuesen, u pa frytit e saj dhe fëmijëve tanë. Tani për ta përmbyllur punë të madhe të mësuesit dhe fëmijëve tanë, ju mësoj që në klasë të shkojmë për një koktel rasti. Faleminderit.